Përfundimi i procesit mësimor në muajin qershor nuk është edhe përfundimi i aktiviteteve për fëmijët për gjatë 2 muajve në pushimet verore. Në muajin korrik dhe gusht, për të gjithë fëmijët në vendin ton organizojnë aktivitete të shumta dhe të ndryshme, qoftë në kuadër të ngjarjeve shtetërore e gjithashtu edhe nga organizata jo qeveritare. Aktivitetet në muajt e pushimit veror kanë karakter informues e bartës të njohurive nga fushat të ndryshme, por theksi veçanti kushtohet argëtimit të fëmijëve, të cilët me anë të lojrave edhe marrin njohuri të cilat i përgatisin ata për jetë. Fëmijët në edukimin parafilor në këto ditë pushimesh verore për t'u larguar nga ambientet e shtëpisë dhe teknologjia, disa orë kaluan në kampin veror në Fush Kosovë, të realizuar nga organizata jo qeveritare Balkan Sunflowers. Zënica, cila kohështë për në qenë? Ose a ki nëjë kohështë të shpia, mo nëjë qenë, ose nëjë motë? Qëfar, cila kohështë? A ki qenë, motë, nëjë sen tjetër a ki? Një qenë edhe motë. Një qenë edhe motë. Fa në gjyre kanë një qenë edhe motëa? Qenë e kur të sërë. Të borë. Motëa kur të gjyre në kartë. Kartë. Parafiloret në përmjet programit gjithësisht temës, natyra dhe kafshët, tashme i kanë mësuar disa prej lojeve të bimbe, e gjithashtu edhe lojet dhe ndarjen e botës e kafshëve. Cilën pjesë natyres kështë posë shafë me qitë mocën? Ku i pa fotografit e liqeni, a veç ku kovësh natyre, veç bori, edhe lula. Dhe cila pjesë? Të lula. Mocën atë i kështë mësit të lula. E qënë? Kampi veror nga Balkan Sunflowers u realizua për gjatë 2 javëve, në të cilën krahas pjesës edukative. Fëmijët çdo ditë i kaluan edhe orët në kamp me argëtime, duke kënduar, recituar dhe zhvillimin e lojrave të ndryshme. Për gjatë 2 jave, fëmijët kishin një temë të caktuar. Në javën e parë, zhvilluan aktivitete në fushën e artit, në të cilën mësuan bivizatimin, pikturën, ngjyrat. E të gjitha këto, i jetësuan në përmjet punimeve që i realizuan. Derisa në javën e dytë, tema ishte natyra dhe kafshët. Birja në susës, që ka ko natyr? Pem. Pem. Silmaz, që ka ko natyr? Kës. Abdurezak? Zëg. Qka? Zëg. Okej, zëg. Sora, që ka ko natyr? Pem. Që ka ko natyr Melike? Mos. Që ka ko natyr Shkurta? Qo natyr lila? Natyr ka gjelbrem. Gjelbrem. Qa ka natyr bukurie? Lule. Qa ka natyr e nes? Lutra. Lutra, wow! Zogj, tumba. Gjelbrem. Gjelbrem.
Natyre qeta, po natyra qeta? Natyra dhe kafshët ishte tema në të cilën fëmijët mësuan mbi bimët, cilat janë pjesët e bimës, roli dhe ndikimi tyre në jetën njerëzore. Me këto mësime dhe njohuri të marra tashmë se cili nga fëmijët ishte i vetëdijshëm se sa ndikues në aspektin pozitiv në organizmin ton ka ambienti i cili është me gjelbrim. Natyra ka gjelbrim, ka pemë, ka mori. Ka luan, luana, ka tigra, ka moca tigra, edhe ka lepra. Ka pëshët në nëjure janë kali ditit, peshket, peshkan qenet, balina, yllat e ditit, edhe shumë të. Në këtë javë të temës natyra dhe kafshët, fëmijët në arsimin e mesëm të ullët zhvilluan më shumë një urim bindarjen e kafshëve, të cilat jetojnë në ambientin e tokës dhe atë ujore. Amar Berisha vëri në dukje se nëpërmjet këtij programi tashmë e ka të qartë se sa është e rëndësishme që ambienti në të cilin jetojmë të jetë sa më i pastër. Kemi dalë jashtë, kemi mbledhë gjethe, për shembull me një hamer, kemi mbledhë degë edhe kemi bërë si një ambient me pemë edhe me të bari. Sa është e rëndësishme për me pas në ambientin e pastër? Çka ndikon te na? Te na ndikon shumë ambienti sepse duhet me mbajt pastër, se ambienti nuk dikon vetë të kafshës dhe bimit, por në dikon edhe të njerëzit. Besmira dhe Afrimi i renditën disa prej kafshëve të egra dhe atyre shtëpijake, për të cilat kishin mësuar në aktivitetet e kampit. Jam për natyren. Natyrë, shtazure, bimure, edhe ka për kafshët, bi të kësur edhe në të kësur. Qka ke mësu për natyrën edhe për kafshët? Hajt të regalë. Për kafshët ke mësu se qarën një tukë edhe qarën nërë tukë. Cila kafshët? Mënë shmëraj për në tukë? Qani edhe mos. A në tokë cila? Në ujë? Tokë. Apo në tokë? Në ujë. Balena edhe pashtu. Qka ke mësu për natyren? Hajde në tregon ma shumë. Natyra është e pastër. Kryen gjëra për natyres, natyra kryen gjëra. Sa është ojri pastër. Edhe që ojri ma njërë është me natyre edhe që është në aromë. Se dy javë jemi të kompi dhe rrë, këtu kina knosh gjithë, edhe gjithë kina bu aktivitetet të ndryshme, kina lujt futbol, volleyball, kina lujt basket, kina knosh shumë, tanë kur kina orë këtu gjithë, më sporin në ngjesh, kina bu ushtërime, kina bu ushtërime në ngjeshit. Unë ku mësu të kompe me ligju, me ligju me shkëru, që edhe që me vizatu, kina bu artë të ndryshëm, për shambër kina bu një makinë me flita të ndryshme. Edhe kina bu një pëmë me gurëzit, edhe kina ngjërus gurët, i kina mund do pëm, i kina bu aty, i kina qik hamer, edhe i kina pizat një bur, edhe tani nga ka do të shumë. Mun ka përqy ma shumë të kopë që të qurët bueni, edhe unë
kom sopen på, så ikke Jan til Egra, og det gjorde Egra til Egra til Jan. Og så har han i tider i jobbar til, og da er det skjønt til. Jeg gjorde Egra, Jan, Masia til i tider. Fëmijët në kampin veror kanë krijuar edhe shoqëri të reja, e gjithashtu janë pajisur me shkatësi të reja në fusha të ndryshme nëpërmjet aktiviteteve rekreative. Këto janë si një javë. Këto po knoqim, po bojnë avizatime, po ngjyrosim, kena bo margjel, kena bo flutura, kena bo libra me fleta, me ngjyra, shumë po knoqim këto, luna. Qka ki vizatu te, qka t'ka pëlqy me vizatu? Ka pëlqy kër e kena bo argjilin. Se pikër e shtë ato? Se kena bo një mos shumë të bukur. Edhe sot po bojnë një vizatë. Qka po vizatë, mani? Me të përfunduar mësimin mbi natyrën dhe kafshët, fëmijët zhvilluan aktivitetet të ndryshme edukative dhe argëtuese, duke mësuar mbi rëndësinë e pastërtisë së ambientit në të cilin jetojmë. Këto një ori ata dhe izbatuan në praktik, të cilët, pas kohës së drekës, të gjitha mbeturinat nga ushqimet i vendosën në sport. Këtu ka shumë mbeturina. Mbeturina ka shumë. A një natyrë do të më kone qejtë pa mbeturina. E qëka ju kështë thënë gjithë bashkëmëshatarve tu? Ku do të mi hunë mbeturina? Ata do të në rruga tjetër kun? Sport. Ai bën këtë veprim ti gjithmonë? Unë e gjithë. Ku i gjithë dhe të rinë? Se duhet me mbajt ambientin të në pasë të natyra? Për me pasë të një dhe jetë në të rinë. Fëmijët në këtë kamp veror mësuan rëndësinë e botës bimore në përmjet mësimeve që morën dhe rëndësisë natyres që ajo ka në organizmin e njeriut. Ata kërkuan që vendi ynë të ketë më shumë gjelbrim. Me pas më shumë vendi. Sepse është më mirë për neve, ka shumë arit pastër për neve dhe na e përshëndat mirë. Do të më mbajtë edhe më pastër. Se duhet më mbajtë, kësi është ajri jonë? Në me që është në mira, ma dhe ma amit dhëtë me pëtë angri. Nësë me dhe në gjithë në mbëturina në tukë, në gjithë në shpurë, nësë me me ndutë ojri, nësë me dhe i zjarë, se të në shkullë i në kanë qitë ato zhjetrat për gjera. Qënë të është plastik, me gjithë e plastik. Në shkurt, për shembol, atë në shkurt, e shumë plastik i gjurë. Që atë në shkurt, për shembol, vizën metal, i gjurë ato senet e metalit. Për fëmijët, kafshët janë shumë të dashura. Andaj, këtë dashurie kujdesë ndaj kafshëve, fëmijët të treguan se cili prej tyre, të cilët, të reguan se mbajnë kafshë të ndryshme në shtëpit e tyre. E kam një qenë, e kamërin Alex. Për qenë edhe kafshë të tjera? Po, Luanin për qenë, si mbrati gjumës. Të pjaketi? Po. Qële kafshë të tjera? Mars. Si e ka emri? Nas. Tjetër, qëka keni mësu këtu në kam përveç kafshëve? Kiramë. Që nga mësu... A këni mësu për natyre? Po, këna mësu natyre, dhe... Këmë mësu për kafshë që moca, e kam qafën e moca. Kafshë ka shumë bukra, gjelopa, kali, ka tiguri, juani, qështot.
Nxënës të arsimit parafilor, deri në klasën e 6 në kampin veror, ishin pjesë aktiviteteve për edukim dhe argëtim. Derisa, nxënësit në nivelin e arsimit të mesëm të lartë, ishin në një detyrë tjetër, atë të edukatorëve dhe trajnuesve të grupeve të fëmijëve. Elmedina Berisha, njërë nga vullnetarët, tregon se edhe ata janë trajnuar duke u përgatitur në mënyrën më të mirë të mundshme për të qenë edukator për fëmijët brenda 2 javëve në kampin veror. Është një kamp që fëmija vinë kënosën, ljujnë, ka aktivitetet ndryshme, që me këta mësojnë diqa edhe se cili jepat kontributin e vetë edhe të regujnë vetës e kush janë. Për mu si vullnetare që punoj, është mi me punu me fëmi, se t'japin motiv, t'japin knasësi me pos me ta edhe lojra që i ljujna na bojnë muni mirë, si staf, si organizat, edhe unë jam shumë e ljumë që jam pjesë e kompit verur. Jove e poru kanë artet, që më fëmija i kam su dësajnë edhe kena bu shumë punimet ndryshme të mira. Java e dytë tash është natyra dhe kofshët, që fëmija po të regunë se qka ka natyrë, qka ka me kofshët, qka ka të bëjt, qfar natyra ka, natyra qeta, ka pyje shumë ndryqushme, edhe po mënum një bu disa aktivitete ma shumë e kofshë. Fëmijët në këtë kamp, veror përveç njohurive të marra dhe mësimit të shumë gjërave të reja, janë vetëdijsuar me theks të veçantë në mbrojtjen e ambientit. Qëllimi u ka në ma shumë prej pjesën e ambientit, se dush me mbajt ambientin parë, se në tregu fëmijëve që ambientit dush me mbajt pas e së cilin fushë që rrenë. Edhe na këna përzirë për shambull që pjesë ambientit, që për shambull kur po bëjmë na i lojë diqa, që fëmija me më mbledhë që ato mbreturina dhe me po që ambientit shumë e rëndësishme për ta. Kampi veror i komuniteteve realizohet në fushë Kosovë tani 16 vjetë. Ky aktivitet, qëllim kryesor ka socializimin e fëmijëve, pasi shumë prej familjeve të tyre nuk qëndrojnë mirë me gjendjen ekonomike dhe nuk kanë mundësi të dalin jashtë vendit të tyre ku banojnë. Programit veror është që fëmijë të mësojnë gjërat reja edhe të rëkëtojnë. Kjo është qëllim, pasi që këta fëmijë një pjesë të tyre nuk mund në shkumë pushime verore, nuk i kanë kushtet ekonomike dhe kështu që na i ofrojmë kompin verore dhe se si vjetë kena posë svita për organizimin e kompit verore, po prapë se prapë s'poku dy javë kena dojnë me organizimin. Tema ortit, qëllimi ka qenë që na me mjetër të skru se mundja me bojë gjithë shka. Në do në dhe artë edhe gjitha, kështu që kena dojnë me përqyte fëmi që mos të hidhen gjithkun mbeturina, po të mirën e punohet i shka në to. Qëllimi dytë ka qenë natyra dhe kofshet, me mbrojt natyren, po një kësisht më silë mbire edhe me kofshet. Këto, do më thonë, edhe kanë mësu për kofshet, për natyren, edhe kanë mësu për mbrojtjen edhe të kofshet edhe të natyres. Në pamundësi të fondeve buxhetore, fëmijët e komuniteteve në kampin veror kanë zhvilluar aktivitete vetëm për gjatë 2 javëve dhe nuk kanë pasur asnjë mundësi të udhtojnë të paktën një ditë diku jashtë fushë Kosovës. Kërkesë për ndihmë buxhetore të organizatës joqeveritare Balkan Sunflowers i është përgjigjur vetëm zyra presidentes me 3.000 euro buxhet për 5 qendrat. Shkurtimi t'il është përshka këtë bugjetit, nuk në gjithë donatur të në përkrojnë, në dhëmë edhe mëzyra e presidentës në ka përkrojnë 3.000 euro për 5 qëndra mësimore,
që nuk i plotëson kushtet asë për njënë në qendrë se më sflosëm për të di, po prapë se prapë na ja këna dollë me organizu, se këna bu një plan që të punojmë ma të i për me mjetë recikluse, edhe s'po ku njëve t'ju jopim një shka për kreske. Në si organizot është viti 6 që organizu në kam për berure, po ma hire këna posë donacione, kryesisht prej donatorëve t'jashtëm, këso rodhe dhe më thonë nuk kemë posë, mesaj jemi për institucionit është që ma tepër me investu këto qandra mësimore, sepse këto qandra jëmë përkroje këtune fëmive edhe përkroje shkollave dhe dhe më thonë Ministrisë të Arsimit, se na jemi vetëm dime t'yne, na nuk jemi diçka tjetër, po më thonë mundomi me ndihmu në ato senet që fëmija nuk i kuptojnë mirë në shkollë. Kampi veror ishte organizim ditor, ku aktivitetet zhvilloheshin nga ora 10 e mëngjesit deri në mesdit. E tërë kjo për shkak të mungesës së hapësirës dhe kushteve adekuate të zhvillimit të plan programit të mirëfillt të një kampi veror. Në kampin veror të realizuar nga Balkan Sunflowers për 2 javë radhazi, ishin pjesëmarrës rreth 100 fëmijë të komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian, të cilët nëpërmjet aktiviteteve dhe lojrave të shumta u argëtuan dhe u pajisën me njohuri nga fusha të ndryshme, të cilat do ju nevojitën në përgjithësi në jetën e përditshme.